Një nga rrugët e qytetës së Sukthit do të mbajë tani emrin Syria Hako. Një nga kuadrat më të vjetër dhe veterani luftës, Syria Hako ka pasur disa funksione drejtuese në këtë zonë, duke dhënë kështu edhe një kontribut të çmuar si specialist me përvojë në transformimin rrënjësor të jetës së banorëve. Në ceremoninë organizuar për vendosjen e emrit të kësaj rruge, kanë marrë pjesë shumë miq dhe shok të Syria Hakos, si dhe pjesëtar të familjes. Po ashtu në ceremoni kanë përshëndetur edhe prefekti i qarkut të Durrësit Roland Nasto dhe kryebashkiaku Van Gjyshdako. Pjesëmarrësit kanë vlerësuar Syria Hakon si një njerëz që ka dhënë kontribut të jashtëzakonshëm në mbarvajtjen dhe zhvillimin e zonës së Sukthit dhe rritjen ekonomike të saj. Ky njerëz ka mundur të bëjë qoftë në luftë, qoftë ndërtimin e Shqipërisë, qoftë në dijet e tij, shkollimin dhe deri sot që ne i japim kësaj figure të shquar të Sukthit të promovim të rrugës. Mbas një procesi shumë gjatë edhe të vështirë, Këshilli Bashkiak ka përzgjedhur dhe ka vendosur emret e rrugëve dhe sot vim këtu vendosim emrin e rrugës Hakos si një njëri i shquar me kontribute, por edhe si një propozim i cili ka ardhur nga veteranët, pra nga Lanqi, të cilët propozimet e tyre ne i kemi marrë gjithmonë konsiderat dhe pothuajse 100% kemi vendosur emrat e propozimeve që kanë ardhur nga organizata. Syria Hako ka qenë njeri human, njeri shumë i thjesht, njeri shumë punëtor, njeri që gjithmonë ka patur kontribute. Këshilli Bashkiak i Bashkisë Durrës me vendimin numër 34 datë 23/12/2017 ka emërtuar rrugën Erzen me emrin e veteranit të Lanqit Syria Hako. Syria Hako ka lindur në Delvin me 27 shkurt të vitit 1928 dhe është ndarë nga jeta në 31 korrik të vitit 2005 në qytetin e Durrësit.